Kryeministri Luksemburgut Xavier Bettel vizitoi këtë të premte Tiranën, ku prit në një ceremoni zyrtare nga Kryeministri Edi Rama. Në konferencën e përbashkët për shtyp, Kryeministri Luksemburgut deklaroi se integrimi Shqipëris në bashkimin Europian lidhet me plotësimin e kritereve dhe nuk është çështje geopolitike, siç pretendon të më herët Kryeministri Edi Rama, duke i argumentuar vonesat në çeljen e negociatave me problemet e brendshme të Unionit. Do t'ju zhgënjej sepse nuk është përgjigja që prisni. Kemi rregulla, kemi kriteret e Kopenhagenit, kemi kritere që janë vendosur dhe do të qëndrojnë. Nuk mund t'i lëm pezull, nuk mund të themi që për shkak të një konflikti i ka përcejmë këto, nuk mund të themi që Shqipëria e ka marrë këtë status për shkak të luftës në Ukrainë. Jo, kjo do të thot ta hedhësh poshtë punën e bërë nga Shqipëria e Maqedonia e Veriut. Por Kryeministri Rama nunguroi t'i përgjigjej homologut të tij, me pretendimin se Shqipëria i kishte plotësuar prej kohësh kushtet për nisjen e bizedimeve me Bashkimin Evropian. Kur ne i kishim bërë të gjitha detyrat e shtëpisë, edhe rrinim pristim dhe merrnim refuzim pas refuzimi, kam thënë që ne meritojmë çelin e negociatave. Por sepse nuk po kërkojmë të bëhemi anëtar të Bashkimit Evropian, po të hapim negociatat. Një tjetër çështje prekur gjatë konferencës për media ishte arrestimi i shtetasve rus në uzinën e Gramshit. Kryeministri Rama duket se kishte ndryshuar këndvështrim për ngjarjen, sepse nga reagimi i parë, kur fliste për krenarinë e neutralizimit e atyre që i cilësonte spiun, këtë herë cilësoi qesharake mundsinë që këta shtetas të kishin interes për këto uzina. Tani të thuash që po bëj spionazh duke fotografuar ato mbetje arkeologjike të komunizmit është shumë qesharake. Ta persona, çfarë qëllimesh të vërteta kanë? Më fali po, një mision spionazhi që shfaqet me një vetur sportive, e cila duket sikur thret, aman hajdeni dhe më shifni dhe më kapni, se jam e veçantë, është pak si qesharake. Në praninë e homologut të tij, Edi Rama nuk pranoi të komentonte nisjen e hetimeve nga SPAK për ish presidentin Meta. Nuk flitet në gjuhë huaj për probleme të politikës brendshme, për kundërshtar politik, për akuza e stra akuza politike.